edhe me të parin nuk ka forcë që shpëton, ndaj dhe vërtitet, por në fakt, për ironinë e tij, për fatin e tij më të zi, mund të them se vetmja gjë globale shkruhet vendimi global në vendimin e çështjes së tij, me cilën parashikohet pra që të kalohet nga brajbri, nga ryshfeti, tek problemet e tjera të tmerrshme të lidhura me McGonigalin. Së fundi, gjykimi i çështjes fillon në korrik, fillon në tetor, dhe është caktuar tetori si një datë në të cilën hapen të dhënat dhe hiqet petka lakrorit Edi Rama, pra ulet në krah me McGonigal për të dëshmuar për lidhjet e tij të zeza. Mund të them këtu se McGonigal ka kërkuar gjykim të shkurtuar. Ka kërkuar gjykim të shkurtuar, thot dokumenti që un kam këtu në iPad. Por nuk është e qartë akoma nëse gjykatësit kanë pranuar kërkesën e tij për gjykim të shkurtuar. Ajo që ka ndodhur është se gjykatësit po shqyrtojnë kërkesën e McGonigal për gjykim të shkurtuar. Dhe kjo është një zhvillim tjetër në këtë proces. Këto kisha unë për t'u azhurnuar ju me aferën e të mërshme nga e cila Edi Rama do të përfundoj aty ku e meriton. Zoti Berisha, duke qenë se jemi gazetar, kam të drejtën që ta ngrej në pikpyetje vërtetësinë e këtij dokumenti që ju posedoni. Dakor, vërtetësia. Ku keni marrë? Ja, vërtetësia lexoj pak si pa diskutim publik. Pa diskutim. Minute orders. As to Charles McGonigal. Është publike. Ska, është publike dhe është shumë e qartë. Më është dërguar nga një mik. Kam bërë ekspertizë dhe saj me specialist jurist dhe ata më kanë informuar këto që u thash ju. Pasi e kanë zbërthyer. Duke qenë se jeni në kontakt të vazhdueshëm ndoshta me persona që atje ku po zhvillohet gjyqi, a të japin të dhëna zoti Berisha se sa rrezikohet vërtet kryeministri Rama nga kjo çështje? Për te retorikës politike ndoshta, a ka të dhëna që mund ta zënë ngushtë kryeministrin Rama në këtë çështje? Ju garantoj se në retorikën time nuk ka asgjë politike. Ka fraza të marra të nxjera publike nga dosja e akt akuza që është bërë, që është publike, që akuzohet, sepse ka McGonigal nga bashkëpunëtori i tij ka marrë $225,000, ndërkohë nga zyra e tij ka dërguar të dhëna për hetim ndaj opozitës në një kohë kur McGonigal ishte në detyrë shtetërore dhe nuk mund ta bënte kurrë atë në pozita private. Kurse, tjera të mrapa, që është dhe më thanë përmbysë se akoma më rëndë se kjo e ryshfetit, tani se sa shkon kjo nuk mund të them, por di që Bilalit për $70,000 e denuan me 4 vite, kurse qytetarin greko-amerikan që kishte dhënë dollarët e denuan me 5 vite burg. Sa dënohen tani këto me këte i qeshë në nivelin më të lartë dhe që mos harroni një gjë. Fotografia nuk është bërë në takim me Obamën, është bërë jashtë, nuk ka qenë ambienti takimit aty, se do ishte qenë edhe më, do kishtë qenë shumë më rëndë procesi. Në këtë rast, Rama është i pashpres ati si pas urdhit të dhanë dhe që ka botuar insiderin shtator të vitit të 2022, i është hetuar çdo email, çdo mesazh, çdo komunikim totalisht dhe plotësisht. Se çfarë ka aty pastaj, ato i din gjykatësit dhe do i bëjnë publike. Zoti Berisha.